para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Reperi Mozzik zë gjithmonë pjesë të rëndësishme në showbizin shqiptar. Këngët e tij janë mjaft të suksesshme, po nuk është vetëm arsyeja e këngëve të tij në showbizin shqiptar. Lidhja e tij dhe ndarja me Loredanën bëri bujë të madhe në rrjet, por së fundmi, me sa duket reperi Mozzik, duket se është bërë nostalgjik për femijërinë. Në Insta Story i ka publikuar disa fotografi të femijërisë ku në çdo postim shihet kravëllait e tij gjetinjës. Gjaku im ishte përshkrimi i njërës fotografi, ndërsa në fund ai dha një mesazh dhe falenderoi Zotin për të gjithë të mirat që ai ka tani. Kur nuk e dim se çka ka përgatitur Zoti për neve, andaj patjetër që Zoti nuk na ngarkon me asgjë që si bën ball. Faleminderit Zotit për gjithçka në jetë, shkroi reperi Mozzik në rrjetet e tij sociale.